Pak, çolak, çolak, po, çolak po, basha. Po, qaj është kundrështimi deputetit? Me dërni gjën, sot Asociacioni Gazetarëve të Kosovës ka reaguar edhe ka dënuar sulmin e shefit stafit të kryeministrit Luan Dalipi ndaj medjave. Ky është reagimi zyrtar i institucionit që mbron gazetarët. Në mënyrë të pa precedent. Po, shefi stafit kryeministrit Kurti, Luan Dalipi, në mënyrë një shkrimi Facebook, sot ka sulmuar në mënyrë pa precedent medjet në Kosovë, duke i lidhur ato me biznese kriminale dhe duke bërë thirrje atyre që i ndanë në qytetar të dinjitetshëm të bojkotojnë atë. AKK-ja konsideron si thirrje e tillë e publike njerëzit më të afërt të kryeministrit Kurti në qeveri, që është shumë e rrezikshme dhe thirrje e hapur për linçim. Gjua e zotit Dalipi është në vazhdimësi të sulmeve të individëve të shumicës parlamentare në Kosovë, që rrezikon direkt sigurinë e gazetarëve dhe rëndon krimin e të bërit gazetarinë në vend. Tani, kur i referohemi shkrimit të Dalipit, se duhet ta japim, se të cënon sigurinë. Prit vetëm pak se ta japim që ta kuptojnë shembull pjesa e shikuesve që nuk na kanë ose nuk e kanë parë më herët. Thurja e gënjeshtrave apo kurtheve dhe plasimi i tyre në portale i bën këto të fundit të ngjasojnë me kompanitë kriminalizuara që model biznesi kanë shpifjen dhe tentimin për të shantazhuar qeverinë dhe apo manipuluar publikun ose thjesht për të fituar pandershëm sa më shumë përmes klikimeve, shikueshmërisë së lajmeve të tyre. Dalipi thot, është e shëndetshme që qytetarët e denjtë i injorojnë mediat, portalet qëllimkëqia, thjesht në rrjetet sociale tua bëjnë unfollow në një postim të gjatë që e ka shkruar në rrjetin social në Facebook dhe që gjeti me një varforme një dënim shumë të madh tek grupi i gazetarëve, i mediave gjithandej sot. Po, është e vërtetë, kjo as nuk është e pora. Pse, Matoshi, si e sheh këtë reagim? Shiko, na sot jemi në 22, 21 dita po në vejrës, po 21 mars. Edhe jemi aktualisht të preokupu me një luftë që ndonë të ullin evropian, kjo është gjumë a Putinit, thjesht. Po, si, sinqerisht. Cile a gjumë a Putinit? Se kjo thotë, bonja unë unfollow, mjetëve, më falë, dimal, mjetëve sociale, gjë që Putini i kanon lëkrejtë. Rjetë sociale. Ky thot, mosi bënu ignoroni mediat, e s'ka të drejt me i thonë publikit ignoroni, se ajo publiku vetë zgjedhë qka ignoron, e qka me. Ka drejt me i thonë. Se ky mësusi ju në është ta? Jo, kush është sot ju thonë juve. Dimal, kush është që ky? Jo, s'ka drejt me thonë. Ky as nuk ju ka nështu një testin publik, as ka fitu votat kërkujnë, falë, falë. Ky nuk u zënë me publikum e me gazetarë mu sjellë qështu, o Dimal. Po, po. Ky nuk guxon o Dimal. Me dalë mos vëra syve se nëse do ai bashë që ke çndrimin. Falim, falim. Nëse një medium kushtoj. Nëse një medium Dimal, nëse një medium vërtet hajde po supozojmë se është i lidhur me krimin e organizuar edhe me organizata kriminale. Është problemi i qeverisë që se heton edhe me qun burg njerëzit. E nuk ka problemi me mediumit i gazetarëve. Sa ty gazetarë shkoj me punu, pa dit në është ta politike në redaktuset qefave t'yne. Pra ndaj duhet me pas kujdes me kitë gungë, sepse që kjo gjungë është putinizum sot një jetë, zoti Basha. Ja, s'njët që shtë. Po që është një jetë? A që ta shumë të rrëmë një tempo për t'leu me kry. Veç pak, zoti Dalipi, sonë e kështë të këshu shpejtë, se është shumë e gjotë. A e tha që është te mediat që lim këshia. Cila t'jon? Kush i blevësan? Ko drejt, me dhonë, unë këtë venë, unë e kam një bindje të thellë, që qëta njëzër që t'ju shtrëngu dhe që përbërtohësin soma shumë që pjavë shtrënguina, ata janë të dhonë pore medjave për me shantazhu dhe për me shpif kundë qeveris. E, ta shti. Kjo qeveri... Kjo dokumentuzë dhe t'i bosha. Kjo Kjo qeveri... Ti mund është me manipulu me titull, e na e dim që 80% shtetorve lezojnë vetëm titullin. Edhe... Se a duha ashtu? Tashti, Zotit Dalipi pëllot, banja unfollow. Njëzën për mos më e lezojnë... Po kusho Zotit Dalipi t'ja bëjë? Ta bëjë këtë sugjerim. A ko drejt me thonë, pykja? Po së më susi popullit ty, o Dimal. Kjo nuk kam susi popullit, me su popullin që kam e po. Pykja është, a ko drejt me thonë, banja unfollow... Po kjo se ko të drejt? Pumër e ko, pumër që se ko, edhone...
Ej! O, unë jam... Njëtë nga po që jemi të vëllë, jemi të vëllë, po një... Ja, ja, problemi është, problemi është me manipulimin e medjave të këtë vend, edhe po kalëzën që dopi medjave jav kanë ollë porët, jav kanë ollë të gjinë që e ka mund tjertë, përshka këse tjertë kam pagu porë, bile do për to olëve, në është ta zotit Kolçokët dhe të ba mirë, më falë, qëllokë, edhe... Me portola asë s'kanë ekzistu, hecë atë kanë morë pore pe 100 vëvës. Se se kini qunë në prokurorinë, do të marë. Jo, jo, në, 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 unë e menoj që kërë venë, kam një bytje për zotin Basha. Kam e posë venë, personjera të shkumë borë. Prokurorinë, do të marë. Po na s'kena mu nëllë, unë menoj që dhe se të gazetorë. Jo, kështu jo, jo, kështu jo, mos e marë. Jo, shpifja dënuat me padit civile, jo me vepër penale. Po, po, po.